Shiko dritat, dark. E jo, mirë se erdhët njerëz me një video të radhës në këtë lojën Driver San Francisco. Nëse jeni këtë kanal, mos harro me bo like, subscribe, me komentu çfarë lloj loje edhe çfarë lloj challenge me bo lojën videon tjetër me këtë lojë ose me nej edhe me nej lojë tjetër. Sot kena me testu dhe kerr ose veç me vozit për qejfi. Tash për momentin e kam një kerr, një Fiat Abarth Paterka 65 S, që një vogël në ashtë të Serbine, kë legjendar, me që një 104 me ka që kërë në po nështë më pak hic, një sen që s'më pëlqej, ka, brisa, peri kanë, pani, të në unë ashtë më këshin shku për sinema, nëse i kalon qështu, më vozitëm pak ma lejt, për shpejtësi nuk di sen, veç ka me provu. Që këtë kjerën ka kjerë, këtë ka, shumë interesant. Me thonë që shpesh jetë si kerr i vogël, si me Serbinin, besoj se jenë ku dush. Përvojna mi që të në rrugë, nuk sa masi edhe kjerë është ngusht. Përvojna first person, na është i ma shumë i përshtatet. A kështë përvojna me kësi pse jo. Që kështë, o sell ka. Shumë kerr i mirë. Mu, më pëlqej ka kështu e ka gjë si shumë, me pas për qejfi. Na është pse jo. First person mirë po do ka. Dhe me thonë edhe në vozitje veç që ato kristal që edhe shikon leta me tuj më duket. Në metodë e vjetër nuk pe di. Më na është edhe veç që kam bo hajt. Se s'besoj që më në pas në i kerr që i ka brisa është kështu të nalë, sikur këtë shikon. Ama me stop pa po të çfarë shpejtësi, u tu tu tu. Shtum. Edhe që shene dhe me në vu edhe në rrugë ngushtë, po dhe kena me provu të kerre me vozit normal. Me vozit për qejfin, as me nej as me testu, as me testu. Me shka me provu me këshyrë kerre ka, te ka. Edhe t'i bojna sa ma shumë lajka për me ndru edhe lojë nëse ju ka bo bajat me këtë lojë, edhe pse s'bohet kjo bajat kjo lojë, po edhe pse ju me lu nej lojë tjetër. E kam një lojë tjetër, të më dhe me delivery është, jam të instalu, edhe si të instalu, kam me provu me lujtë edhe ato, besoj se me njëherë baj video edhe ato. Kështu që desa të instalohet ajo, vazhdojmë me këtë lojën legjendare. Edhe nëse nuk ju pëlqen, doni me kuptu se kjo lojë është kur është bo për PlayStation 2, nëse s'ka bëj. Edhe gjithë këto sene reale mi pas ato sene që nuk të bon bajat, është diçka wow. Kështu që erdhëm këtu me ndru kerrin. Të qasë qështu. Erdhëm këtu me ndru kerrin, dhe me thonë, shkojmë na marrim një kerr tjetër edhe kthehemi. Shkojmë. Okej, që ku kthehemi edhe me kerrin tjetër është Nissan GTR, dhe me thonë që është e njeni krejt. Kjo Nissan GTR është veç nga një zhurmën. Veç që nuk qëtë ka tëm, dhe me thonë. Po me nej plak, në asë pak. Është, dhe me thonë, kjo Nissan që nëse i dion shka në 2005, edhe bo tepër i shpejt. Kështu që kena me testu edhe këtë pak muzikë se qysh duket. Kështu që të kalimi këtë shpeshën s'ka problem fort. I mirë, kerr i mirë, kerr i madh, kerr i me shpejtësi. Aksident nuk banëm që shepot. Ndena pak kamerën e bojna kështu, jo kështu, kështu. Shkona pak e qitëm zhag, pa nevoj. Kështu në përmas që shkon në GTR. Që ka në drita të reversit. Sprejka, sprejka, ajte. Mos e kërë, mos e kërë, sprejka. Që pa qëto? Ah. Të provojnë që ta mëna me i. Wow. Shumë fort, ha. Qëre. Çfarë pamje, në ekstrem, shumë mirë, dhe veni shumë i mirë. Nuk e që pasa po në angëne. Shumë fort. Që të sin. Qëre, qëre. Shumë fort. Nuk e di ka jam, ka do të me dalë, po që një nga nalë, që një vëllon, se ne ka pak si e bllokune edhe, po du më këtja vetë ku kem, po po që na që kena. S'ka kere, po që në drejt. Shumë i fortë, shumë i fortë, autobusi i lejtve. Kështu që vazhdojna, e shijojna pak edhe këtë kënd, që që po të dhe iki, që ka që të, okej. Edhe po vazhdojmë drejt. Ai më ka. Jash. Nuk po kthehen të heq se kanë këtë që të gjatë. Nuk kthy që të gjatë, me vazhdo drejt shpeshen edhe minimum nëse që nëse se një qeli. Në më shku me ndru kerrin. Edhe me monje tjetër, këtë do ki mirë. Nuk po du m'ja bo bajat me 2-3 kerrin një orë se për me edhe nuk i shka ban është i shumë këtu. Kështu që vish pi ndrojna kerret, pi testojna që është tek. Edhe nëse nuk e keni po naj kerr këtë që s'kom qitë në këtë video, atëherë veç e leni në koment edhe ne nëse edhe veç është këtu në marrë, nëse s'është ju tregoj edhe ju tham që nuk është. Edhe do me thonë pse jo. Edhe naj kerr t'juve nëse për shembull e keni që e keni keni qanë me po unë kam tani edhe unë e marr, kështu që shkojna ndrojna edhe kthehemi, shkojmë. Edhe që ku u kthy me kerrin tjetër, shumë shpejt keni me po çfarë kerri është, cili është, edhe tash ti dal në domi për garozhës edhe e shumë. Do më thonë që ku pëshini është një McLaren F1 ose McLaren se më do këtë kënë që thash F1 është i tipit vjetër edhe për mrena i keni qështu që dhe F1 ku pëshinu të të urt edhe që pesha që të 8000 nuk i di e ka rrotullimet po rrotullimet i paska që Rrotullimet edhe i ka dikun 200, nëse se s'gaboj, 240 ose 60 shkruane, s'po shihet mirë. Në më po tjera, kjo është prej largit, shpeshene i vjetër, për që atë një udhë që se kom vizitu kurrë, po të me shku po bllokune ka kanë. Nuk majna me se bllokune, me që prishim kerrin. Që që shkëna që kënej pak si lloj off-roadi. Ose ju kthejmë se kjo nuk është për off-road, nëse marrëm naj kerr tjetër për off-road, vinë pse jo. Që shkojna shpeshen edhe shpejt. Arë ka për masa ju, bre. Jo, s'ka rrë, që fëshijet për mas. S'ka vra, 29 punët tash. Më shpejt si i mirë ta kështu se më unë rritë top speedin pa kësene, pa boost. Më nejse se në provojnë këtu se shpeshin e ka kthejsa. Par drifti. Edhe kjo besoj se ngrimet mrontat, se veç është e vrej që ngrimet mrontat, edhe si të pikerit i veturës që ngrimet mrontat. Edhe drita bëjnë mira për qëtë arsye. Kështu që edhe si kerr mu më pëlqen, është shumë kerr i mirë. Është një prej që më pëlqen mas shumë ti. Nëse nuk flasim për lux edhe për kerret shtrejta, po veç për qef njerët, është për atë që më pëlqejnë. Dhe nëse flasim për shpejt normal, po menej për të shtrejt edhe për shpejt edhe për ma luksoz dhe ma kejt normal që unë për të zgjedhë Bugattin, edhe pse nashti ka tjerë që të pse zgjedhë Bugattin ose diçka, po Bugatti mu më pëlqen, është më duket i mirë, i njoftun, e njohin kejt edhe është i shpejt, edhe për mënyra se qysh ka integru, do me thonë fizikën, kimin, e ka me një farë forme e ka sfidu fizikën, do me thonë me ato spelera që ka bo, me ato ketë përpunimin kur u punu ai si vetur, si ka, do me thonë ka shku në bazë të fizikës, për shembull, një kuriozitet nëse nuk e keni ditë, spoileri i Bugattit, do me thonë, kur të arrini shpejtësi të madhe, përmes ajrit, e shtyp për tokë, do me thonë, për mos me këty, për shembull, mos me bo bounce, që me u pas drejtimi shoferit, për me mojt stabil për tokë, edhe në kthejsa edhe në krejt. Kështu që ajo është një prej arsyeve pse edhe më pëlqen Bugatti. Edhe është edhe pse ju kerr i mirë. I jashëm edhe më duket edhe në pomje. Edhe është kerr i rrallë. Kështu që edhe McLareni nuk është që s'më pëlqen, është i mirë. Shpeshen edhe i livrit edhe këtij na, do me thonë. Që të ka shumë atër, diçka nuk jem të pa u mirë. Po vazhdojnë atë drejt. Sa ma shpejt largohemi prej territ se shpeshen edhe kjo për më që nuk është të këty në bounce që në nola ma let me spoiler. Qa bë roke? Pse bë roke? Që kjo ke sa i përket me McLaren, shkojna marrim një kerr tjetër edhe kur ta marrim kthehemi, kështu që shkojmë. Edhe që ku kthy me kerrin tjetër, do me thonë shpesheni ky kerr është Pagani, është një prej kerrave që muj me thonë shtyhet me Bugattin. Mundi me hi edhe me lyp në YouTube ose dikon serinë e Paganit edhe Bugattit, që ka ku do me thonë që shtyn me njëri tjetrin, që prodhojnë kerre ndryshme, veç me kalu një tjetër, pa apet muj me thonë që janë letë si Messi edhe Ronaldo në futboll, edhe këta dy në kerre. Për këtë kuriozitet nëse nuk e keni ditë, mundi me lyp edhe më në YouTube ose dikon ku dush, ku mundi me gjejt. Edhe kjo si kerr është i mirë, i shpejt, është për gara ma shumë, për shpejtësi të larta, kështu që shpesheni edhe. 100 104 si të pa e gare, dhe më thonë nëse në të pujtë pa pet, në të nalë dhe kap, këna me provu edhe në të nalë. Që shkojna, na e shkojna në të nalë dhe provojna. Më thonë fsha, më thonë fsha. Fsha ka rilat. Ta shkojna në të nalë dhe. 105 e ka ka pa problem, 115 bela ma shumë. Veç do mi me gjithë një vend drejt, edhe me provu një loj, me thonë top speed për këto. Kjo besoj se e ka afërsisht 300, besoj se e ka. Të ne provojna, edhe shumë i saktë se sa me kam të spjegoj. Që po shet kam duket këtë vonë shenjë, në qoftë që nuk është në këtë lojë për anës tem, do më nënë nuk më hapë shenjë. Ai ka të jo, do shumë interesant. Shpeshini nuk u bajt një thejs. Mo, pshej, pshej. 150. Bajt, më mund. Nuk e di se ka shku ma shpejt se tjertë ajo veç. Ky kar është edhe i shtrenjtë nëse se dëni, edhe ky me miliona kushton. Nashtë edhe nashtë edhe me miliarda, nuk e me miliarda s'besoj se shumë, po me miliona po. Kështu që më në pas edhe naj kategori që kushton kaq shumë ma shtrenjtë. Që mas para ekstra ma madhësori. Qa po djenë? Që më drita ka i mirë. Stazioni autobusa. Mos ke që. Një ta. Oj, oj, oj. Nejse, i na mushëm benzin. Po më nej naft ose jo benzin që pas ka një me. Veç parkona mirë shef edhe mi qet një 10 euro. A, pak për para. 10 euro, shef. 10 euro, shef. S'ma që në më shumë. Nejse, vazhdojnë atë drejt. Në rregull, no? Moje kusurin. O, rrëvëllën. Policia parkere. A, kështu shumë ka shpejt edhe këto kërka, po nuk po pëlqej ka shumë ma shumë se të tjerë. A, pak si shumë i pa kontrollueshëm. Edhe në shpejtësi normal, ma roman, se kur bon këto dyja bashkë, mo nuk mund me nejtë mirë me një rrugë. Për shembull, që të me pru me një drejt, që bëhet kej. Kështu që tash më herët, shumë e pa kontrollueshëm, më shpejt, një pagani një katë një policia. Që pagani tjetër. Tani të ndihmojna policisë, që të në fund videos mos jem. Të ndihmojna policisë. Nëse. Të provojnë edhe pak me njek, mos më në me thonë. Nëse s'mojna, besoj se neve më në kuqit ma shpejt se atina. Kështu që të vishte tentojna me zonë edhe njëherë. Ja, shumë i pakontrollueshëm, shumë. Ama ai që është kompjuter. Shkoj me Boston, e? Shumë i pakontrollueshëm, në ekstrem, në ekstrem, në ekstrem. Kështu që që veç për parkuna që të ullës, mos të pengaj trafikun. Kështu që kjo e sa i përket kësaj video. Nëse i ri këtë kanal, më thonë me bo like, me bo subscribe, edhe me komentu çfarë lloj loje me lu videon tjetër, edhe çfarë lloj challenge me bo videon tjetër. Kështu që kjo sa i përket kësaj video, besoj se videon tjetër këna me ndru edhe lojën me lujt një që jo thash më herë, por nëse se keni marrë mend, me la si lloj surprize, edhe kështu që shihemi videon tjetër. Bye bye.